të trashëgohet kënga, po këndohet shok. Që kyçen në radio, i përshëndes edhe këto të gjithë mysafirët e mi dhe shkruesit që shkruajnë komente, po gjithmonë të harruar ty, sepse je një njeri me vlera kombëtare shqiptar, gjithmonë që ke dhënë kontributin për kombin dhe atdheun. Prandaj edhe një herë të tham vetëm suksese dhe mirëseardhje tek live ju në bashkëpunim me Radio Yjet në Copenhagen të Danimarkës. Po që kemi të reja tek ju, më nuk po flas për Kopenhagën, se në Kopenhagë jemi që të dy, jetojmë këtu dhe veprojmë faktikisht, por kemi të reja tek aplikacioni juaj në TikTok, andej me mysafirët e juaj që keni pranë edhe Shmekin nga Kumanova, faktikisht Kumanova heroike. Kur flasim për Kumanovën, kam shumë edhe miq të tjerë. Tani po filluan të vërshojnë shkrimet tek faqja zyrtare, Sinaveri e Kosova, mirë se ardhi, themi Sinaverës nga Kosova atje, dhe shpërndajeni live-in, ju lutem, ju që po na ndiqni në faqen zyrtare Radio Yjet, si dhe RTV Yjet. Pra shumë lehtë është. Kaloni tek Facebooku atje dhe mund të na shikoni në TV Facebook. Ke parasysh. Dhe kur flas për Kumanovën, kemi edhe shumë miq të tjerë nga Kumanova andej, Kenin e shumë e shumë të tjerë, po ja që ndër ta është edhe Shmeki që është duke na ndjekur, por shoqëron edhe tek TikToku. Dhe ju po shoh Done Dani tani që ka dikush duke na ndjekur nga ju atje Gjeloza, kush që kanë ata? Mund të lexosh emrat atje. Po unë Gjelozja të na ndjek, të një tjerët janë konë e kanë dalën, po do më thonë ke o Marigona, këto ke o Sara, këto po ato tash po ora begi unë nesër kanë më shumë puna, kështu që ato dullën, por unë që e thave të du mu lidh me radio, kështu që gjithmonë jam kon besnik ndaj te, o do t'jetë mbes besnik, unë e vazhdoj deri sa je në emision, unë nuk jo vetë. Pa tjetër se Përshëndetje, Agron, përshëndetje. Përshëndetje edhe mirë si ju gjejmë, mirë si jeni, si jeni, mirë jeni. Mirë, mirë, faleminderit. Kemi tre nga Kumanova andej. Nuk e di çka ka treja nga Kumanova. Te jam duke ndjekur edhe si po dëgjoni andej tek live edhe po flas me juve këtu. Kumanova për të liritë të Kumanovës, respekt. Aha. Si kaloni, mirë jeni? Mirë, faleminderit, mirë. Në çfarë të re? Treja s'ka asgjë. Si kaluat me emisionin këtu tek Ramadan Hamit Reka në TikTok? Me zotri Ramadanin jemi shumë të kënaqur. Edhe me programin e ju jemi shumë të lumtur, me të vërtetë. E bëj një reklam këtu, pra miq të dashur që po më ndiqni në dy faqe zyrtare, Radio Yjet.dk, Radio me Fill Shqiptare, si dhe Radio Yjet. Respekt për juve shumë. Ju që po na ndiqni tani jeni duke na ndjekur edhe tek aplikacioni TikTok me emrin Ramadan Hamit Reka, pra Ramadan Hamit Reka është edhe aplikacioni TikTok, por edhe në TikTok mund t'ju them se edhe mund të na ndiqni tek RTV Yjet, pra në Facebook, faqja zyrtare andej, e mbi të gjitha është aplikacioni i mirë, një aplikacion i mirë fill shqiptar, ku dhe këtu ka rregullore, parasysh ka nene dhe ka etik njerëzore. Mbi të gjitha është etika njerëzore, ndërkaq etika profesionale kuptohet ndërlidhet edhe me të atë të mediumit. Dani, di çfarë të re nga ty Dani, i përgatitur, ke bagazh sonte për ta dërmuar mikrofonin apo si është puna jote? Unë Rigoni që unë gjithmonë jam i përgatitur për ty me këngë, me humor, me poezi, me gjithçka çka ty të nevojitet, unë gjithmonë jam i gatshëm, kështu që edhe sonte besoj se do të kalojna mirë, sikur çdo herë që kemi kalu, edhe sonte ashtu do të kalojna mirë, vetëm inshallah mas pari edhe ti e ki shnetin edhe unë e mbajmë deri në fund me plot surpriza. Se ofrova mikrofonin këtu pak më afër, volumin të dalë zërin pak më kumbues, zërin kumbues e ke mjaft mirë, por pak me ato ngjyrat që kërkohet dhe të pikatet me këndshëm, me brilant tek mikrofoni dhe tek ekrani këtu në Facebook RTV Yjet. Po, unë e majta telefonin larg për ata ka ardhur zoni masi që ta e kam ma, por edhe një ma mirë. Po, mirë, mirë, mirë e dëgjuar. Mirë, por për me bukur, e kam fjalën të dalë ngjyra më e bukur këtu tek Facebooku, afrova edhe mikrofonin që më shumë të kumboj zëri yt. Shumë faleminderit. Po, e diçka për na sjellur ndonjë apo do të përshëndesësh miqët që ke ti andej, do të përshëndesësh miqët në medium këtu? Unë kështu që i përshëndes. dash të gjithë këta se këtu në njerë në panel që e kam këtu, ne kam veç me kene Lozja është këtu në domethënë poshtë, kjo vetëm me shkrime se në panel nuk po hyp edhe kështu që përshëndes të gjithë ata që edhe këto me që vërshojnë, domethënë ose këtu në panel s'po hypin, po me shkrime po shkruajnë kryesore i përshëndes të gjithë janë të mirë se ardhur, edhe të mirë pritur se ne gjithmonë kemi thonë jemi të hapur për çdo njeri, edhe e mirëpresmi me plot zemër e plot dashuri sepse ne gjithmonë e dojmë miqësinë, edhe miqësia na mban edhe neve gjallë, edhe ne i mbajmë ata gjallë. Kështu që ata miq të dashur që dëshironi edhe ju të bëni pjesë e këtij emisioni mund të mund të kyçeni tek apo inkuadroni tek live i Ramadan Hamit Rekës, por edhe tek neve në telefonata Viber plus 459 167 9525 është numri celular Viber në ekran. Në ekran pra, emisioni Flasim pa Doreza, janë edhe informacionet se ku mund të na thërrisni, pra Viber plus 45 është fiksi hyrje për Danimark, 9168 9525 edhe këtu i pranojmë pra, pavarësisht nga na thërrisni. Po mos harrojmë që keni edhe aplikacionin në në TikTok, nga TikToku mund të mund të inkuadroni tek emisioni im që jam drejtpërsëdrejti nga Kopenhaga e Danimarkës. Pra, edhe ke ndonjë inkuadrim të, të ri aty apo do do flasish Dani? Po tash e kemi edhe Luanin, Luan Boxeri e hyni këtu në panel, domethënë që Rocker, rocker, jo box. Rocker, edhe përshëndesim edhe këta, i thojna mirë se ardhe, kështu që më thonë çdo herë vinë që ta e njerëzit se djerë tash njerëzit kanë pushu, por tash janë këto që tash e obeqigri na hypi, kështu që i falenderoj shumë që e nderojnë edhe live-in ton, po edhe radio televizorin yjet në Kopenhagë të Danimarkës. Ne themi përshëndetje pra edhe miqve të juaj që janë inkuadruar përmes TikTokut në kuadër të televizionit Yjet, pra Luanin, Broker dhe Beqir Beqir Gjinoti, apo? Po. Mirë se ardhi i themi. Mirë se ju gjeta. Kemi si jeni, mirë jeni. Mirë, faleminderit. Ju si jeni, jeni mirë. Mirë, mirë. Shme keni një këtu edhe për atë jam nalë. Po. Dhe shta me përshëndet. Respekt. Shumë dramatik s'di me folë, se s'ka mas 8 vjeçarën e kryme. S'ka lidhje miku im i dashur dhe ne, edhe ne ku ta di çfarë. Mirë, por e drejtoj mediumin, kuptohet jam gazetar dhe të gjithë të gjithë flasim nga pak, të gjithë flasim nga pak. Mua më ngelet. Profesor të biznesmenit, të biznesit, ai mirët kështu me do ndërtime, me do penxhere, me Me afarizëm. Ja, po shmeki. Shmeki, e, po të fton miku juaj, Luani. Nështë është i zonë, mos t'ja pengojmë që tash. Po. Nështë është u Po. potarë. Përshëndetje, zotri Luan, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Si të kam zotri Luan, a je mirë? Mirë që u vuz. Po mirë se na erdhe në programin tonë zotri Luan. Po ashtu menja të thërrit ti se ti ke fjalor shumë zotri Luan. Kur të këto vllazni i kam. Vjeçare, me zor Zotri Ramedani, zotri Gonin i kam si vllazni i kam këto, ne? Po, a? Aj, aj, aj. Kam respekt për to, edhe të kisha pasur të kisha respekt për programin tonë. Se ti ke fjalor shumë. Kurse zotri Lani është nga Prishtina. Nga Prishtina, po. Respekt Prishtina e bukur, po ç'kemi tren në Prishtina ndaj Luani? Me, valla, kemi do lajme, do lajme të mira për gazetar, jo të mira për njerëzinë. Kanë gjetë një bebe në bërllok, E, po e kam dëgjuar, kemi dëgjuar, kemi dëgjuar. Po. jemi, jemi shqetësu shumë, bile mu gjumi, s- po merr, po vjen na, po vjen pse po shkon Po. kjo, kjo, kjo populla, pse po e merr atë kahjen e, e iblisit, dreqit, shejtanit. Na ka tronditur të gjithëve rasti, bile bile doja ta lexoj lajmin në medium sonte, mirë por orët e vona e bën të veten dhe nuk e pash, nuk e shikoja të arsyeshme të jap konotacion hapësirë atij lajme apo debati, por meqenëse jemi shumë vonë, atëherë unë vetëm për të respektuar mikun tim, kolegun tim Ramadan Hamid Rekën, i cili është një koleg i spikatur, një koleg, një atdhetar dhe një aktivist si në formë patriotike andej, kuptohet ashtu edhe në, në fushën mediale dhe kur është ky këtu, kuptohet se edhe unë jam tek ju tek aplikacioni TikTok. Po meqenëse është emisioni Flasim pa doreza, atëherë mund ta marrim pak pse jo për bazë edhe edhe këtë çështje ku ne kemi dëgjuar dhe kemi lexuar sot si në lajme ashtu edhe kam lexuar në portalet mediale se. Ishte diçfarë tronditëse për të gjithë neve, ë hedhën fëmijët e sapo lindur në në mbeturina, kjo kjo do të thotë se nuk jemi larg kiametit. Në anën tjetër jena jena deri në fyt në bërllok Prishtina, vetëm Prishtina, se jam interesu, kum thirr Prizrenin, Gjilanin, Ferizajn, ata s'kan këto proteste, vetëm Prishtina ka proteste. Po. Edhe që dy javë ditë bërllogi kërkun nuk u hek, nuk mundeni me kalu prej bërllogi në disa vende ku tubohet mbeturinat ku tubohen. Po, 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 Edhe kjo më ka shqetësu shumë. Ka pasur edhe protesta. Politik qatë zanat e kanë, jo po pajtohen, jo s'po pajtohen, ama qëto dy sende janë pak i kulturës, me të vërtet, me të vërtet nuk po dojmë mu bo njeri. Mirë, flasim për protestat. A kanë a kanë një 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 shkas fare tjetër duke duke u dedikuar, duke pasur parasysh dhe parlamenti dhe qeveria e Kosovës që kanë ngelur në ngërç apo vetëm tek mbeturinat ja ka dhënë, ja ka dhënë problemi. Nuk ja vlen me mendu zoti i nderuar. Tre janë, rryma, uji, bërllogu. Këto trejat janë sikur ajri. Po, po. Ajri, këto trejat janë shumë me rëndësi. Pa kurrfarë arsye, për shembull, a, mungeshin prej shkollës, susja dhe ke bjerë arsyetimit të doktorit. Një kile ja isha arsyetime. Unë si me arsyetu vetin pse s'kum shku në shkollë. Për shembull, a. Po, po, po. Ajo është pa, jemi realista se s'ka këtu aty si bërllok, babo. Po ti shkon mu i korik, ta epidemi kishim bo njerëzit këtu. Të përshëndesim, duhet duhet pak të përqendrohem edhe tek mediumi këtu që po shkruajnë.